Ditët e fundit të vitit, përveç atmosferës festive sildin me vete dhe problematika sa e përket rendit dhe kryesisht qarkullimit rrugor. Nisur nga kjo situat, policia ka shtuar masa dhe kontrolët për të parandaluar aksidentet dhe njarjet e rënda. Vetëm në 7 ditët e fundit janë pezulluar në total 581 leje dretimi, nga të cilat 472 për qarkullim me shpecim binormat e lejuara, 22 për dretim mjetin nën në efektin e alkoholit, apo në gjendje të dehur dhe 66 për shkeljet të tjera të kodit rrugor. Si rezultati kontroleve me përzgjede janë arrestuar 34 drejtues mjetesh, nga këta 26 për drejtim mjeti në gjendje të dehur dhe 8 për drejtim mjeti pa leje drejtimi. Gjithashtu për të parandaluar incidentet në natën e ndërimit të viteve, policie ka sekuestruar sasi të konsideruashme të fyshekziareve dhe kapsoleve. Gjatë kësa jave janë finalizuar 16 operacione policore janë vënën pra nga 135 shtetas, gjithashtu janë kapur 6 persona në kërkim.